Ditët e fundit janë shoqëruar me protesta qytetare si pasojë rritjes së çmimit të naftës, por edhe shfrentimit të produkteve të tjerë, veçanërisht atyre të shportës. Në përfundim të çdo proteste, policia ka njoftuar mbi personat e proceduar si pjesëmarrës në këto manifestime. Deri tani në Durrës numërohen 74 persona për të cilët ka nisur procedimi penal. Ndërsa për dy të rinj ishte ndërmarrë masa arrest me burg. Të arrestuarit dy ditë më parë, një 21 vjeçar dhe një 33 vjeçar, të dy banues në Durrës, akuzoheshin për tri vepra penale. Konkretisht, organizim dhe pjesëmarrje në grumbullime dhe manifestime të palishme, mosbindje ndaj urdhrit të punonjësit të policisë së rendit publik dhe pengimi qarkullimit të mjeteve të transportit kryer në bashkëpunim. Ndërkaq, ditën e sotme u zhvilluar seanca gjyqësore. Gjykata e Durrësit ka liruar dy të rinjtë vënë pranga, duke vendosur masën e sigurisë detyrim paraqitje. Ndërkohë, sipas organizatorëve, protestat nuk do të ndalen deri në plotësimin e kërkesave që kanë të bëjnë me uljen e taksave dhe të çmimeve, të cilat tashmë kanë kapur shifra shumë të larta.